Të mërkurën në program janë ndeshjet kthyese të të tetës së finales të vlefshme për Kupën Republikane, duke u bazuar në ndeshjet e para që u zhvilluan para 3 javëve, mund të thuhet se Shkëndija, Bregallnica, Vardari, Rabotnički dhe Mladosti me një këmbje në çerekfinale, ndërsa ndeshja më interesante pritet të zhvillohet në Kratov, ku Sileksi Venda ka përsi prej një goli kundrejt Renovës, si dhe ndeshja Lubanci Makedonia Gjorgje Petrov, me që rezultati i ndeshjes së parë ishte 2-3 për ekipin e Gjorgje Petrovit. Të gjitha ndeshjet zhvillohen të mërkurën me fillim në orën 14:30. Takohen Metalurgu Shkëndija, Sileksi Renova, Shkupi Bregallnica, Lubanci Makedonia Gjorgje Petrov, Pelisteri Vardari, Rabotnički Gostivari, Skopje Horizont Turnova dhe Mladosti Vëllazërimi.